Në fillim tërmeti dhe tani për hapja e koronavirusit, operatorët turistik japin alarmin se janë futur në kolaps total. Përmes një letre drejtuar Ministrit të Turizmit, Ministrit të Rindërtimit dhe Kryebashkiakut të Tiranës, operatorët turistik japin opsionet e tyre për të shpëtuar industrinë e turizmit, në të cilën janë të punësuar rreth 300.000 qytetarë. Subvencionim të pagesës së sigurimeve shoqërore për një periudhë 3-6 muaj, kostë zero të pagesës në datim fitim, për minimumin 3 muaj në vazhdim, suport për pagesë minimale dhe për bizneset e mëdha të sektorit të turizmit, zhvlerësim të taksës së pronës për vitin 2020, mos aplikim të taksës vendore për vitin 2020. Në kushtet kur turizmi nuk është shqetësimi vetëm i qeverisë dhe fondet janë të fokusuar kryesisht në sektorin e shëndetësisë, operatorët kanë një tjetër opsion për qeverinë. Duke mirë kuptuar situatën financiare të qeverisë, dhe duke shpresuar që kjo situatë e krijuar të kaloj brenda 2 muajsh, propozojmë që për muaj qershor, korrik, gusht, shtator, të mos paguem taksa dhe tatime, të shmangen sigurimet e punonjësve për 4 muaj të sezonit veror, të mos aplikohen taksat vendore dhe taksa e pronës. Të pezullohet pagesa e tatim fitimit. Aktualisht, aeroporti Rinasit ka pezulluar të gjitha fluturimet, ndërkohë që të mbyllura janë edhe lundrimet e tragetëve për udhëtarët nga portet e Durrësit dhe të Vlorës.